Gjykata penale e Tiranës la në burg 55 nga 87 arrestuarit gjatë operacionit Fati i Lojrave, të cilët dolën të hënën para trupit gjykues për masën e sigurisë. Ndërsa 32 të tjerë janë liruar nga qelia, 27 me arrest shtëpie dhe 5 të tjerë me masën detyrim paraqitje. Gjyqtari Ardian Kalia i shpalli vendime drejt mesnatës pas një seance maraton. Gjyqi nisi në orën 9 të mëngjesit të së hënës dhe përfundoi pas 14 orësh. Mes 55 personave që do qëndrojnë në burg janë edhe Gramoz Murataj, i njohur si Bosi i Basteve, dhe Lviz Mulaj, vëllai drejtuese së Kolegjit të Posaçëm të Apelimit, Natasha Mulaj. Gjatë seancës prokuroria ka paraqitur provat që rëndojnë ndaj personave të dyshuar. Murataj në sallën e gjyqit përballë gjyqtarit Ardian Kalia ka dalë kundër prokurorisë, duke deklaruar se 6 punonjësit e tij nuk punonin për Bastet, por në call center. Të njëjtin qëndrim kanë mbajtur edhe 6 vartësit e Muratajt, por organi akuzës është shprehur se kjo nuk është e vërtetë, pasi asnjëri prej tyre nuk di të flasë gjuhën italiane. Gramoz Murataj nga Vlora, i dënuar në Itali për trafik droge, pak vite më parë me anën e një vendimi të gjykatës së lartë, mundi të rrëzojë ekstradimin e tij. Ai është vëllai Besnik Murataj, edhe ky dënuar në Itali për trafik droge, dhe një herë është të dy pronar të një kompanie të Basteve. Gjatë aksionit policor, Murataj është prangosur në orën 5 të mëngjesit të datës 21 shkurt të 2020-s. Elvis Mulaj gjithashtu ra në grackën e agjentëve të policisë. Mulaj është vëllai kryetare së Komisionit të Posaçëm të Apelimit, e cila vlerëson gjyqtarët dhe prokurorët për kriterin moral, profesional dhe pasuror. Siç rezulton në dosjen e prokurorisë, Mulaj është arrestuar në datën 21 shkurt në zonën e rrugës Elbasanit. Ati janë sekuestruar 14 kompjutera. Hetimi për këtë grup, përfshirë në skemën e organizimit të basteve sportive, ka nisur në 17 korik të 2019-ës nga policia dhe prokuroria e Tiranës dhe u finalizua me prangosin e 115 personave në Tiran dhe në 7 qarqe të vendit. Prej një muaj e gjysmë të gjithë këta persona janë përgjuar me vendim gjukate, ku janë zbardhur të gjitha bisedat telefonike midis këtyre shtetasve. Gjithashtu në aparatet celulare janë kapur edhe linqet e faqeve në webe, dhe në disa nga celularët janë gjetur edhe foto, screenshot, që tregonin rezultatet e ndeshjeve. Të arrestuarit akuzohen për zhvillimin e paligjshëm të lojrave të fatit, për shtatje ambienteve po lojrat e fatit, mos deklarim të ardhurave, përvecim të pasurisë industriale dhe pastrim të produkteve të veprës penale.